Komentet negative për llogarinë e Luizit reagon familja. Sot në faqen e Luizit në Instagram që menaxhohet nga Mikesha e tij Urgena është publikuar një status ku shkruhet sqarim. GoFund është një platform amerikane dhe është platform më transparente e mbledhjes së fondeve për çdo nevojë plotësim ëndrash dhe ndodhi të tjera jetësore. Prandaj familja zgjodhi këtë platformë zyrtare. Mbështetje për fansat e Luizit që e kanë shprehur këtë dëshirë kohë më parë. Ky veprim shkaktoi reagime të shumta, pjesa më e madhe e të cilëve ishin negativ. Llogarinë e ka hapur kunati i tij Sokoli dhe menaxhohet nga nëna Angelina dhe motra Ina. Sigurisht që ka dhe nga ato persona që nuk e pëlqejnë këtë fakt.